Hallat e mia i kam pikë dobt. Jenë, do me thonë, se cila kalon diçka mongu për me më rritë mu. Se cila kur ka ble fëmijëve të vetë diçka, më ka ble edhe mu. Se cila kur ka marrë fëmijët e vetë në deti, më kanë marrë edhe mu. Sa bukur. Mu e kom. Që kjo halla që më ka dek për kanceri, e kum vujtë shumë. Se ajo kon ma e madhja, edhe ajo shumë a bajke dertin këtë kohën për shnetin tem, u mërzitke shumë. Edhe qatë shumë ka bo për krejt neve, dhe gjysh veten e leke gjithmonë keq bëjke për neve shumë. E kur u smu ajo, mu më tha doktori që nuk e ka shumë gatë. Ajo fëmijët i ka bo mas 12 vjetë. Bineq me nëzi ka bo, unë s'kisha guxim ju thonë fëmijëve, që nuk ka pështim, i thësha këtë kohën, po e kalon e vishke metastazune. Edhe mas nëjtë, e pa ta lutë më ardhë të unë, thësha ti kaloj qëto muj me to, se desha m'ja shpërbly qysh krejt qato që i ka bo për mu. Edhe e lash krejt dugojen, i lash krejt senet, punën, krejt, ju marrë me to non stop, non stop, non stop.